Gjerëth orës 14 në stacionin policor Gostivar, një 41 vjeçar nga Gostivari ka denoncuar se rreth orës 12:37 minuta në rrjetet sociale nga një profil i rrejshëm është publikuar fotografi nga vajza e tij e mitur, ndërsa personi që e ka publikuar fotografin i ka dërguar letër me përmbajtje kërcënuese se duhet t'i jepë 100 euro nëse dëshiron ta largojë fotografin. Janë marrë masa për zbardhjen e rastit. Brëm në sektorin e punëve të brendshme të Tetov, një 23 vjeçare nga një fshati i Tetovës, ka denoncuar se prindi i saj në shtëpinë e tyre është sjellur në mënyrë agresive ndaj saj, janë marrë masa në zbardhjen e rastit. Sot në mëngjes në Tetov, pjesëtarët e policisë e kanë arrestuar personin me iniciale EB nga Kosova dhe XK nga Serbia, sepse kanë realizuar hyrje në shtet dhe kanë qëndruar ilegalisht në rajonin e Tetovës, janë marrë masa në zbardhjen e rastit. Mbrëm pas mesnate, në stacionin policor Gostivar, 44 vjeçari me iniciale AJ, nga fshati Debresht, ka denoncuar se në një rrugë të qytetit të Gostivarit, djali i saj i mitur është sulmuar fizikisht nga disa persona, ndërsa gjatë sulmit është përdorur edhe gaz lotësielës. Janë marrë masa në zbardhjen e rastit. Gjerëth orës 14:15 minuta në sektorin për punë të brendshme në Tetov, është denoncuar se në shtëpinë e tij është gjetur i vdekur personi me iniciale II 77 vjeçar. Mjeku nga ndihma e shpejtë ka konstatuar vdekjen e tij, ndërsa me urdhër të prokurorit publik trupi i pajet është dërguar në obduksion. Është kryer hetim në vendin e ngjarjes. Gjerëth orës 16 në stacionin policor Gostivar është denoncuar se një grua me iniciale GI 56 vjeçare nga banjica e poshtme, gjashuarje së zjarrit në hapësirat ndihmëse ka marrë lëndime, respektivisht djegje në dy duart. Këta lëndime janë konstatuar në spitalin e Gostivarit. Në ndërkohë zjarri është shuar me intervenim të ekipit të zjarfikësve Gostivar, kurse hetim ka bërë ekipi i policisë së Gostivarit. Mbrëm rreth orës 22:35 minuta në sektorin e punëve të brendshme të Tetovës është denoncuar se para një objekti dy persona nga Tetova, njëri i moshës 37 dhe tjetri i moshës 25 vjeçare, janë sulmuar nga disa persona, janë marrë masa në zbardhjen e rastit.